Sei sicuro che i consumatori shqiptarë për produktet që ofrohen në tren? Në fakt, kjo është një nga pyetjet më problematike në kuadrin e fushës mbrojtjes së konsumatorit, për faktin sepse pavarësisht se ekzistojnë institucione, pavarësisht se ka një kuadër ligjor, konsumatori shqiptar nuk ndihet fare i sigurt. Dhe kjo është një çështje shumë e ndjeshme, kudo ku un kam kontakte me njerëz dhe ku kam informacion, i bën një shpërndarje të informacionit për produktet që janë të sigurta ose nuk mund të jenë të sigurta, sepse nuk kemi një studim zyrtar nga një institucion sikurse është Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në lidhje me cilat konsiderohen produktet të sigurta dhe cilat nuk janë produkte të sigurta. A vijnë denoncime në qendrën e konsumatorëve shqiptar në lidhje me këto produkte që gjenden si në supermarkete, si në tregun e frutat perimeve, e më gjërë edhe nga shifrat ambulant? Pjesa më e madhe kanë qenë në lidhje me cilësinë, në lidhje me datën e skadencës dhe më së fundmi më erdhi një ankesë në lidhje me çmimin, ku çmimi që ishte parashikuar në produkt ishte i ndryshëm nga çmimi që kaloi personi në kasë. Pra kishte paguante një çmim më të lartë. Pse nuk ka denoncime, do të vinte pyetja tjetër, për faktin e vetëm sepse nuk i kemi konsumatorët shumë të ndërgjegjësuar. Si është qëndrimi juaj si qendër në raport me këto denoncime që janë të pakta? Duhet të theksojmë që ne, për aq sa kemi kapacitetet njerëzore dhe njëkohësisht dhe financiare, bëjmë her pas here ankesa, ndërgjegjësime, apo dërgojmë shkresa zyrtare në institucione për të vepruar. Në fakt, ne nuk është që mundemi të dalim në teren dhe të bëjmë një monitorim të cilësisë ose të gjendjes së produkteve në lidhje me produktet OMG apo nëse janë produkte të sigurta apo jo. E vetmja gjë që mund bëjmë është që të gjithë së bashku si konsumator ndërgjegjësohemi dhe të ngrejmë zërin veçanërisht për ato që ne i kemi që mund t'i shohim me sy të lirë. Për shkakun në rastin kur ambalazhimi është i prishur, në rastin kur produkti del i prishur ose siç ka pas raste të orizit me krimbat, patatinave me krimba që janë më tradicionale, në rastin e ofertave, kjo ka qenë shumë sensitive për një kohë shumë gjatë, veçanërisht kur janë këto periudhat e festave ku ofrohen produkte me ofertë dhe ato janë shumë pranë datës së skadencës ose skadojnë për një ose dy ditë. Dhe pavarësisht kësaj, edhe pse ka pasur ndërgjegjësime, edhe pse kemi dëguar ankesa zyrtare, nuk kemi parë ndonjë efekt çmëri nga ana institucioneve shtetërore. Që do thotë që pjesa më e madhe e institucioneve shtetërore veprojnë kështu me aksionet her pas hershme, të cilat bëjnë shumë bujë dhe më pas qëndrojnë për një kohë shumë gjatë në një qetësi. Po. Në këtë vështrimin tuaj, sa të rekomandueshme janë produktet që ofrohen në tregun e fruta perimeve? Sepse supermarketet pak a shumë u prekën në bisedë. Ne nuk kemi garanci dhe nuk kemi informacion në lidhje me atë që quhet gjurmueshmëria e produktit. Pjesa më e madhe jona nuk e din se nga vijnë produktet, ose ne dalim po marrim konkretisht një frut, mandarinat për shembull, shkojmë i blejmë në treg dhe ajo që na rezervohet shkojmë të gjithë kur lexojmë një tabelë ku shkruan mandarina vendi ose shqiptare. Kur në fakt po të shkojmë, po ta ndjekim pak më shumë produktin, është e sigurt që ato nuk janë mandarina vendi, po mund të jenë mandarina të ardhur nga Maqedonia, Italia ose Greqia. Ndërkohë që për produkte të tjera nuk kemi fare informacion, që do të thotë që nuk kemi të sigurt nëse këto janë produkte të vendit. Nuk po përdor termin bio sepse termi bio është një term teknik që përfshin disa komponente të tjerë, jo vetëm fakti që prodhohet në Shqipëri. Nuk kemi informacion në lidhje me sasinë e pesticideve që përdorin fermerët shqiptar, dhe ajo që është vënë re kohët e fundit dhe që është trumpetuar më të madhe ka qenë një rast ku ndonse prodhuesi nuk ka përdorur pesticide ose ka përdorur brenda standardeve, ka qenë vetë toka, do të thotë që për mendimin tim siguria është në nivele minimale. Duket se ka shumë konfuzion të konsumatorëve shqiptar. Në fakt, kush është përgjegjësi? Jo thjesht për këtë situatë, por ta normalizuar. Kush duhet të kontrollojë këto produkte? Përgjegjësi kryesor, sigurisht në nivelet më të larta dhe strategjike mbetet Ministria e Bujqësisë dhe Ushqimit, e cila harton dhe bën planet strategjike. Më pas, në nivel më të afërt me konsumatorët mbetet Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, i cili ka dhe drejtori rajonale në për të gjitha qarqet në Shqipëri, pra 12 drejtori rajonale dhe me numrin më të madh të nëpunësve në kuadrin e fushës së mbrojtjes së konsumatorit. Dhe ndoshta gjëja më e mirë do të ishte që nëse në një moment caktuar do mund që t'i bënim bojkot, të themi, produkteve të caktuara, të cilat po na dëmtojnë dhe ekonominë, jo vetëm ne, sepse marrin produkte më të shtrenjta, me idenë që janë më cilësore dhe më të mira, kur në fakt nuk e dimë ato që thash pak më parë që është pikërisht gjurmueshmëria ose origjina nga vinë, çfarë niveli kanë kaluar në dogana, sa janë të sigurta dhe kur janë prodhuar.